francesa, atëherë janë gaburimet që merren nga puset. Në qofë se nga puset do marim ujë për ta konsumuar për njerëzit, detyrimisht duhet bënë analiza, që pH i tyre, aciditeti, mos jetë i ulët më 9-6, edhe mos jetë mbi 8. Qartë, me gjitha të profesor, ajo qëfar ka menduar edhe qëfar ka bërë njerëzit dyshojnë, po edhe gazetarët në lidhja me një helmim të mundshëm për shkak të kombinimit të këtyre dy ujërave, është fakti që kanë qenë persona jo nga e njëti rreth dhe jo nga e njëti nga e njëta familje. Pra le themi, shpërndarja e tyre ka qenë më i gjerë në rrethin e bulqizës. Çka sigurisht kanë ngritur edhe dyshime se mund të jenë ujërat, pra nuk është çështja që është marrë ujë nga një pus, për shembull, vetëm një kuptohet. Por janë familje të ndryshme. Atëherë janë tubacionet e ujërave që mund të jenë bashkuar me njëri tjetrin dhe japin këtë punë. Dhe kjo është më njëherë krijon mikroorganizma të vogla në fazën e parë që janë protozoarët, që janë një qelizor, të cilët ndikojnë në procesin kur vetëm në një gjafë, këto japin më një ashtu dridhje, marrje mundsh dhe diare. Kjo është e para. Prave. Dhe kjo mjekohet tashi. Duhet mjekohet me lavazhe me gjithë ato që i dinë ata mjekët, urgjent do mjekohet. Se po la pa mjekohet, atëherë kalon më thellë akoma. Qartë, tani për ta kuptuar ne pak, profesor, në momentin që ti konsumon një ujë të tillë, sa kohë duhet trupit që të reagojë dhe të japë impulset se ka tashmë protozoar në trup apo ndoshta kemi një gjysëm helmim në gjak? Tashi ne kemi thënë dhe më para, ujrat për 30 minuta dalin. Do të thënë futen i pim dhe 30 minuta ato vazhdojnë dalin. Nësa mishi për shkakun do rrin 5 orë, pasule do rrin 1 orë gjysmë. Kurse ujt del me njerë, një ore gjusëm, ashtu gjusëm ore, për 30 minuta, ujt që kemi merë ne që është infektuar, futet në organizëm, infekton ato pjesë që kanë takon, të ushqimit që ndodhe në soma, jep këtë loj protezarja, bakterje, po fillimisht jep këtë, dhe pasaj a i kërë në vazhdojnë. Kështu që një lavaj zhurgjent e ka të domosdosh. Pra një lavaj i shpejt është i domosdoshëm, pra do thot që trupi fillon dhe jep një aji e largon me njerë, dhe sa thajmi ne ujtë 30 minuta, dhe të tira të rinë më vonë, një orë e gjusëm, një orë të gjitha, atëre detyrimisht do të bësh lavazhin. E kuftoj. Dhe do të bërë analiza, në qofë se në analizë, del një pH i lartë, 9 për shumë, që është alkalin, atëre kuptohet që janë nga fekalet, sbërthejnë aminoacidet në amina, që japin fekalet, kur sbërthejnë ato. Dhe këto japin pasaj këto, mikroorganizmat e vogla që themi ne, protozoarët e më radhë, mund të vejë dhe bakterjet, pseudokokus, stafilokokus, po kjo është për më vonë, është dhe më rëndë. Qartë, ndërkohë nga ana tjetër ka patur biseda, kujtoj edhe në ngjarjen që ka ndodhur dikur në Kruj, familje të cilat shkonin për përfundua në spital për shkak të edhe dyshimeve që patin në lidhje me ujin e pishëm në atë zonë.